Përshëndetje, jam prindi i një fëmije 3 vjeç dhe dua të tregoj trajtimin e padrejtë që iu bë fëmijës tim në kopshtin numër 3, 1 Qershori, Tiranë. Djali im frekuentoi kopshtin për 2 ditë, pasi askush nuk më kishte informuar se kush po të frekuentojë kopshtin ishte heqja e pampersit. Vetëm pas 2 ditësh kur u vu re se djali kishte pampers, më bë e ditur se nuk mund ta frekuentonte më kopshtin. Ky kusht nuk ishte i komunikuar më parë. Djali im mund të shkojë të urinojë vetë në tualet për të kryer nevojën, të pastrojë vetë pa ndihmën e një edukator apo ndihmës, ai nuk mundet. Kjo ishte e vetmja arsye sepse djali nuk mund të vazhdonte të frekuentonte më kopshtin. Në këtë moshë shumë fëmijë kanë ende nevojë për ndihmë, por sipas drejtoreshës aty është vetëshërbim dhe edukatorët nuk kanë të drejtë të ndihmojnë fëmijët për t'u pastruar. Kjo gjë më është komunikuar nga vetë drejtoresha e kopshtit në fjalë dhe përveç kësaj, djali im ishte i vetmi 3 vjeçar i vendosur në një grup me fëmijë më të mëdhenj në moshë, pa asnjë bashkëmoshatar. Shkova te drejtoria e përgjithshme, shqetësimi im u shpërfill. Më premtua se do të flite me drejtoreshën e kopshtit, por deri më sot nuk kam asnjë njoftim. Përpos këtyre shqetësimeve jam ndjerë shumë e fyer nga komunikimi absurd nga të dy institucionet. Pasi prita një javë nga të dy drejtoreshat nuk mora asnjë zgjidhje. Bëra një ankesë në bashki nëpërmjet platformës përkatëse, prita diku te 10 apo 11 ditë dhe akoma asnjë përgjigje apo zgjidhje. Fëmija ime aktualisht është i regjistruar në kopsht, por që nuk mund të frekuentojë dot. Këtë denoncim po e bëj për padrejtësitë që janë bërë shumë fëmijëve dhe jo vetëm djalit tim.